Ju dini të bëni zhurmë shumë kështu, po jeni persona që i duen i vendit tonë, për shkak që sigurisht nëse flasim për trafikimin e qenjeve njerëzore, puna kryesore ose gjitha procedurat dalin edhe me një farforme shoqëruen nga jo, po flas për aktivitetet edhe gjithçka tjetër. Zonja Adile, mirë se erdhe, faleminderit shumë, Riza, mirë se erdhe dhe Bastre Kastrati në studio. Shumë musafir, kështu rrallë herë më ndodh. Peshë policia e Kosovës ulma poshtë, pse? Me siguri ka rrikën. Hajde që e pak, pak lartë. E ki një mekanizëm atë është, okay, shumë mirë. Më vjen shumë mirë që jeni këto, një temë sa e ndishme, por duhet jetë edhe informuese për krejt publikun. Tashmë ka nisë fushata kundër trafikimit të qenjes njerëzore. Po, ka fillu fushata kundër trafikimit të qenjes njerëzore. Është një diçka që Kosova e organizon për çdo vit. Po. Është muaj kundër trafikimit, 18 tetor është dita e Bashkimit Evropian kundër trafikimit të qenjes njerëzore. Kjo fushat Kosova e zhvashdojnë për 30 ditë rallazi me aktivitete të shtuara, jo vetëm këtë 30 ditë, po aktivitetet tona nuk dalin asnjëherë, po megjithatë këtë 30 ditë që është më intensiv për shënimin e kësaj date, gjithnjë me qëllimin më të mirë që të ngrisin vetdijen, sensibilizimin e qytetarëve sa i përket parandalimit dhe referimit të rastit trafikimit me qenë njerëzore. Koordinatori nacional ka bërë hapin e fushatës kundër trafikimit me njerëz. Autoriteti kombëtar ka qenë i përgatitur mjaftueshëm sa i përket hartimit ose planit të fushatës kundër trafikimit me njerëz. Këto janë disa broshura të aty juve që i prezantoni, pastaj janë disa fletore, janë lapsa që do të jenë si mjete të fushatës dhe të aktiviteteve tona gjatë këtij muaji. Kjo fushatë është mbështetur edhe kampanja kundër trafikimit është mbështetur nga Këshilli i Evropës, Gizi ose BE-ja, domosë si partner strategjik të cilët ne veç i kemi në aspektin e parandalimit luftimit trafikimit me njerëz. Janë para po të rejzat të ndryshme, aktivitete në përshkolla, janë spote vedisuse. Vedisuse, po. Gjithsesi, janë disa spote vedisuse që kanë karakter të ndryshëm, sa i përket parandalimit uljes kërkesës, kërkim lëmosha si formë shfrytëzimi trafikimit, pastaj shfrytëzimi përmes rrjeteve sociale, puna detyrueme, domthonë se cila kategori e gjen veten në ato spote që kanë gjithmonë karakter vedisus. Po shkoj pak tek mbrojtja e viktimave ose mbrojtja e personave që janë të trafikum, shërbimet sociale, cilat janë shërbimet sociale zonja Adile që u japen personave që janë të atakuar ose të prekur nga trafikime? Në fakt, mbrojtja sociale dhe shërbimet sociale ta quajmë janë ndërshtyllat kryesore në kuadër të mbrojtjes së viktimave të trafikimit me qenje njerëzore dhe normalisht luftës kundër kësaj dukurie negative sociale. Gjithsesi, shërbimet sociale, mbrojtja sociale funksionon në kuadër të sistemit nacional referus, ku ne kemi partnerin e parë, aktorin e parë Agus, që është policia e Kosovës. Aktorët të dytë kryesor janë shërbimet sociale dhe janë normalisht mbrojtës e viktimave, për cilët zoti Bastri do flasi vetë. Dhe normalisht vinë me radhë masandej edhe aktorët tjerë në sistem referus. Po kthehemi tek mbrojtja sociale. Normalisht pak të komponent ka shtrëndësishme nuk mund të funksionoj dhe as nuk mund të imaginohet mbrojtja e një kategorie në nevoj, si që janë edhe viktimat e trafikimit me qenje njerëzore. Kështu që në fakt, shërbimet sociale janë të ndërlidhur angusht që nga momenti identifikimit deri në atë procesin të quajmë të fuqizimit dhe të reintegrimit afatgjatë të një të mbjetuare apo të një të mbjetuarit të dukurisë të trafikimit. Me çfarë lidhen shërbimet sociale? Shërbimet sociale konsistojnë në mbrojtjen direkte, në sigurin për viktime, në aspektin social, flasim gjithmonë, në sigurimin për strehimi, në sigurimin për shërbimet shëndetësore, për shërbimet psikologjike, për shërbimet tjera që lidhen me rehabilitim, rikuperim dhe reintegrim afatgjatë një viktime të trafikimit. Tash po dal pak tek pjesa për drejtat e viktimave. Zotri Basret, cilat janë të drejtat ose të drejtat e viktimave në rast se shihni që veç janë të trafikuar? Faleminderit shumë për ftesën. Normalisht që drejtat e viktimave janë të përcaktuara me aktet më të larta ligjore në Kosovë, që nga kushtetuta dhe ligjet përkatëse, kodi penal dhe ligji për parandalimin dhe luftimin e trafikimit me qenë njerëzore. Këto të drejta është interes që viktimat ti din në momentet e para në kontaktet me policinë e Kosovës dhe ashtu
obligime është i zyres tonë i mbrojtësit që përfasën interesat e viktimave, që ta njoftoj për të drejtat, për trajtimin e sajtë si pale barabart në procedurë, të drejten për strehim të përkoshëm nësa jo ka nevoje, drejta për të qenë, dhe më thonë, e informuar rrëz gjithë procedurave, të drejten për të deklaruar në gjuën të cilën ajo e ka gjuë amtar apo gjuë që e flet dhe të drejta për kompenzim. Në më thonë, janë një vargë i të drejtave që viktimat e krimit duhet, e posaçërisht këto të trafikimit duhet të njoftohen që në momentin e parë, dhe misioni zyres tonë është përfaqësimi këtyre të drejtave, jo vetëm njoftimi, por edhe përfaqësimi në procedurat gjyqësore, që nga kontaktet e para në intervistat në polici dhe deri në përfundim të gjitha procedurave gjyqësore. Është obligim i mbrojtësit të viktimave që së pari ta njoftojë viktimën për këto të drejta që mund t'i realizojë dhe të njëjtën kohë dhe ta përfaqësojë gjatë gjithë procedurave gjyqësore. Kosova është me fat që ka mekanizma të tillë që janë të vetmit në rajon, është institucioni mbrojtësit të viktimave që është pjesë e zyres kryeprokurorit të shtetit dhe të gjitha shërbimet për këto kategori të viktimave janë falas. Thonë që nga shërbimet ligjore, por edhe ato shëndetësore dhe shërbimet tjera mbështetëse që ofrohen për këtë kategori, më thonë të gjitha shërbimet janë falas nga zyra për mbrojtje dhe ndihmë viktima, por edhe nga aktere tjerë që janë të paraparë me legjislacion. Kjo zyre vepron në tërë territorin e Kosovës, ashtu si që janë edhe aktere tjerë, dhe asnjëherë në stacionet policore, më thonë, nuk mungon në rast se është një viktim, qoftë e rritur apo e mitur mbrojtësi viktima, në rastet të miturve dhe qendra për punë sociale, që është obligim ligjor për përfaqësimin e interesave të tyre. Kur jemi të grupë moshat ose të personat, në Fletushk është bile një fjali që thuhet trafikimi prek gjithë, të mbrojnë vetën dhe fëmijët tonë. Cilat janë në grupë moshat që mësë shumë të preken nga trafikimi? Sigurisht ka edhe statistika edhe për këtë vetë. Ka dalim me vitet e kaluara, sotri Riza? Në përgjithshme, trafikimi ka shënu një rënje, falë angazhimit gjitha institucioneve dhe koordinimit të tyre, aspektit baza ligjore cila është ndërtu në Kosovët, organizimi, profilizimi i zyrtarëve të cilët duhet merren me këtë çështje, aspekti profesional i tyre. Dhe nga kjo shem një rëndë trafikimit me njerëz. Shqetësuese për ne mbetën grup mosha, ku pjesa më e madhe, ose thënë më mirë, 90% e tyre në këtë vit i kena fëmijë të cilët janë trafiku, janë më të cënueshëm, më të lehtë manipulueshëm si fëmijë, me siguri është çështja aspekti ndikimit social dhe ekonomik, por që aspekti social është ku ata fëmijë kryesisht kanë probleme në familje, ku janë më të cënueshëm dhe më lehtë të manipulueshëm pasaj për mëro prej trafikantëve. Do të pej 15 viktimave sot ne kemi identifikuar në këtë vit, pjesa domthonë 90% e tyre janë fëmijë dhe forma e shfrytëzimit të tyre do janë pej 15 dhe 12 janë forma e shfrytëzimit për prostitucion detyrim. Ndërsa pjesa tjetër 2 janë për kërkim lëmosh dhe një është për punë të detyrueme. Kjo është ajo profili sa i përket rasteve trafikimit dhe ne mendojmë se kemi rënje, por megjithatë është numër shqetësues 15 viktima të kemi të trafikimit në një vend sikur Kosova që është një vend shumë i vogël. E tha që ka edhe tri të cilët i fusin detyrimisht me kry punë rënda. Edhe kjo hynë në kategorinë e trafikimit. Gjithsesi, janë kodi penal i një 6 kategori, po jo vetëm. Do të thotë edhe kjo është e harmonizuar edhe me konventin ndërkombëtare, veçanti protokollin e Palermës, ku parashihen shfrytëzimi seksual i viktimave të trafikimit, prostitucioni i detyruar, pornografia, heqja e organeve, kërkim lëmosha, kryerja e aktiviteteve kriminale të ndryshme, do të thonë nëse veç një viktimë ka rënë përmes një rekrutimi dhe përmes disa mjeteve të cilat trafikantët arrin që ti përdorin, qoftë ato shantazhin, qoftë kërcënimin, qoftë rrëmbimin apo forma tjera, qoftë pozitën e ndjeshme, që në Kosovë është më shumë e theksuar kjo pjesë ku shfrytëzohet pozita e ndjeshme e viktimave për shkak shumë faktorëve që ndikojnë. Do të thotë kjo bën pastaj prej edhe qëllimi i trafikantëve është shfrytëzimi dhe shfrytëzimi nuk kufizohet vetëm këto instrumente, por ka forma ndryshme të shfrytëzimit të viktimave, po tek ne njihet ose më theksuar me thonë më mirë, është kjo forma shfrytëzimit seksual të viktimave, ku shiten viktimat për shfrytëzime seksuale. Të përmenin një fakt, ata që shfrytëzojnë shërbimet seksuale viktimës trafikimit, dhe mund penalizohen, është vepra penale shfrytëzimi seksuale viktimës, dhe parashihen dënime edhe për ata që shfrytëzojnë viktimët, përjashtimisht gjithsesi për trafikantët, ku dënimet janë minimale 5 vite, varësisht prej rrethonave ose prej pasojës që shkaktohet te viktima deri në burgim të përjetshëm. Tash i kthena prap këto do të mbetem te kjo pjesa e dënimit që marrin persona që trafikojnë persona të tjerë. Zonja Adile, tek shërbimet sociale kur flasim,
Pasi që të identifikohet personi, qoftë fëmi, qoftë femër, mashkull në këtë rast, cilat konkretisht janë ato shërbime, a hynë edhe psikologu në kuadër të shërbimeve sociale? Normalisht, mbrojtjen e socialet viktimave të trafikimit dhe atyre të supozuara, dyshuara si viktima trafikimit, janë të reguluara fillimisht me ligj. Ne kemi një ligj në Kosovë që lufton trafikimin e qenjim njërzore. Gjithashtu, ne kemi një procedur standarde të veprimit e cila regulon gjithë sistemi nacional për se cilin akter dhe për se cilin reagus shpjegon role dhe përgjegjësi dhe normalisht mandatin ligjor cilin e kanë ata. Dhe kthehemi tek shërbimet sociale, ku shërbimet sociale ofrohen nga institucionet në nivel lokal, si që janë qendrat për punë sociale, dhe normalisht shërbimet sociale ofrohen edhe nga organizatat jo qeveritare, organizatat të licensuara, të profilizuara dhe programet e cilave mbështeten nga ish Ministria Punës Mirëqenies Sociale, tani më Ministria Financave, Punës dhe Transfereve, dhe shërbimet sociale konsistojnë ta quajmë në rikuperimin dhe rehabilitimin e një viktime, ku shërbim social është strehimi, shërbim social është rehabilitimi i viktimës, ku brenda rehabilitimit futen jashtëzakonisht shërbime të shumta, siç janë shërbimet shëndetësore, shërbimet psikologjike, shumë herë dhe shërbimet e psikiatrit, shërbime psikosociale që mund të ofrohen të gërshetuara nga punonjësi social edhe nga psikologu, dhe gjitha këto shërbime, gjithë ky ta quajmë ky grumbull i shërbimeve, kjo tufe shërbimeve shkon në të mirën e viktimës për të ta rehabilitu, për ta rikuperu nga trauma dhe nga eksperiencat e këqia cilat i ka përjetuar vetë viktima, dhe normalisht gjitha këto shërbime ndihmojnë në fuqizimin e viktimës dhe në reintegrimin më të suksesshëm, kthimin në familje, kthimin në shoqëri, kthimin në komunitet, dhe normalisht qëllimi jonë është ajo përfshirja e suksesshme sociale e një të mbijetuare apo të mbijetuari të trafikimit. Se në çfarë gjendje janë viktimat pasi që të trafikohen, po duhet ta diskutoj edhe një herë, i kthehem pyetjes, po të shkoj një herë tek zotri Basria. Zotri Basria, ka persona specifik ose persona adekuat që mirën me këtë dukuri në kuadër të prokurorisë? Po, faleminderit shumë për pyetjen. Sigurisht që dukuria trafikimit është në interes të gjithë institucionet të Kosovës, edhe krye prokurori i shtetit në kuadër të kompetencave ka caktuar një prokuror në prokurorin e shtetit që është përgjegjës për gjitha prokurorit, por të njëjtën kohë të gjitha prokurorit themelore janë të caktuar koordinatorët që mirën me trajtimin e kësaj dukurie trafikimit, po ashtu në bashkëpunim me ambasadën amerikane janë bërë edhe veprimit të veçanta për prokurorët. Përveç ato që përmendën kolegët marët që ne kemi një procedurë standarde që është për gjithë akteret, më thonë në kuadër të prokurorisë janë hartuar edhe procedurat e veçanta vetëm për prokurorët, në mënyrë që trajtimi kësaj dukurie të jetë me prioritet dhe në momentin e kontaktit të parë të identifikimit të një viktime të tillë të trafikimit, në secilën prokurori do të kontaktohet koordinatori që është përgjegjës për rastet e trafikimit dhe sigurisht që janë të personat adekuat të specializuar, të trajnuar për këtë dukuri. Po ashtu edhe në kuadër zyrës tonë janë mbrojtës të viktimave, të cilët janë po ashtu të trajnuar dhe kanë marrë trajnime nga akteret relevant për trajtimin e kësaj dukurie, kështu që viktima nuk mbetet pa u përfaqësuar në asnjë rrethon, në asnjë moment nga këto institucionet e sistemit të drejtësisë. Do doja ndoshta ndërlidhësha këtu ku jemi akoma tek mbrojtja e viktimave, rehabilitimi dhe reintegrimi. Ne tani një mbështetje të fuqishme kemi edhe nga partnerët tonë, jo qeveritarë, të cilët me qendrat e tyre të specializuara dhe të profilizuara specifikisht për të trajtuar viktimat që rrjedhin nga kjo kategori, ofrojnë shërbime ta quajmë më të specializuara, sepse janë të fokusuar vetëm në trajtimin e kësaj kategorie. Ne në fakt në Kosovë, përpos trejmorës shtetërore që kemi për viktimat me rrezikë dhe të mesëm të trafikimit, ne kemi organizata që vijnë nga shoqëria civile, organizata jo qeveritare, të cilat ofrojnë këto shërbime. Dhe normalisht shërbime të cilat këto partner i ofrojnë, ndihmojnë sistemi nacional referus, ndihmojnë qendrat për punë sociale, ndihmojnë mbrojtës të viktimave, ndihmojnë policinë e Kosovës që ta trajtojmë në një qasje ta quaj multisektoriale dhe multiprofesionale me viktimën qendër. Prandaj,
mund themi që në Kosovë ne kemi të quim një avancim të shërbimeve profesionale për mbrojtjet viktimave të trafikimit apo dhe formave të tjera të krimit? Tash t'i kthejem asaj dënimit të abuzuesit. Në fakt, kush janë abuzuesit ose cila është mosha e abuzuesve që bëjnë gjëra të tila? Një profili trafikantëve nuk është diçka që dalën për nga njerëzit nëse mund të themi të rëndomt. A janë shumë manipulus këta persona? Ata persona kanë një shkatësi të manipulimit me personat, me viktimat. Janë shumë bënds derisa të arrinë qëllimin e tyre, që anti fazën e rregullimit të tyre, këto premtimet e ndryshme, qoftë për martesa, qoftë për jetë më të mirë, studime jashtë vendit. Janë këto premtime të cilat fillimisht ata edhe janë shumë bënds. I rezistojnë kohës derisa të arrinë qëllimin, derisa të arrinë atë pëlqimin e viktimës, pastaj përmes mjeteve të kontrollit të arrinë qëllimin përfundimtar që qëllimi i shfrytëzimit atë në viktimave. Do të thotë këta nuk është një që mund të dallon për nga mosha, do janë mosha të ndryshme, mosha e mesme nëse mund të themi janë më shumë dominante, po ne kemi pasur raste kur kemi arrestuar persona që kanë qenë edhe në mosh 19-18, që kanë qenë të përfshim, që janë raste të rralla, po që ka pas raste, por kemi pas raste edhe që kanë qenë në moshë të shtyrë, që kanë qenë të përfshim në këtë raste të trafikimit me njerëz. Veçanërisht pjesa e rekrutimit ose të pjesa e mbajtjes në kontroll shfrytëzimit të tyre. Gjithsesi pjesa e raste të trafikimit me njerëz janë kanë edhe personat, po thon moshë ashtym, ku kanë qenë persona të cilët kanë marrë shërbime seksuale të viktimës trafikimit, jo direkt përfshin në trafikim, por që kanë blerë ato shërbime të viktimave të trafikimit. Tash, se cila është gjendja e viktimave, me qenë se tek zonja Adilje, kur po flasim, zonja Adilje e përfaqëson Ministrinë e Mirëqenies Sociale, kështu që aty jepet edhe shërbimi për personat në fjalë që jemi edhe të diskutojmë në studio. Se cila është gjendja, raportohet nga punëtorët social që mirën me këtë pjesë? Se sigurisht që ti s'ke... Unë tani përfaqësoj Ministrinë e Financave. Kërkoj ndjesë, Ministria e Financave. Kërkoj ndjesë, nuk është problem, po niveli ministrisë është niveli hartimit politikave, është niveli ku monitorohen edhe inspektohen kualiteti i shërbimeve. Raportohen ato monitorime se gjendja... Gjithsesi që raportohen, po shërbimet direkte dhe trajtimin e viktimës e bëjnë profesionistët në nivel lokal, që janë zyrtarët e shërbimeve sociale dhe nuk jemi ne në nivel ministrie. Në nivel ministrie hartohen politikat, ndërsa në nivelin lokal ofrohen shërbimet. Gjithsesi, ne punojmë në sistem, sepse ta trajtosh një viktim, nuk mund ta trajtosh i vetëm si institucion, nuk mundet vetëm as policia pa shërbimet sociale dhe as mbrojtja ligjore pa akterët tjerë, kështu që për ta mbrojt një viktim, për ta rehabilitu një viktim, për ta fuqizu një viktim, që me qëllimin e mirë gjithmonë për ta përgadit dhe për ta përfshin jetën sociale dhe publike, normalisht që është një bashkëpunim jashtëzakonisht i madh, bashkëpunim që unë e përmenda që është i rregulluar me dokumentin mbi procedurat standarde të veprimit dhe gjithsesi secili profesionist në nivelin lokal e din rolin edhe përgjegjësinë e vet. Prandaj rolet janë të ndara dhe rolet janë të mandatuara në bazë të legjislacionit dhe në bazë të institucionit cilin e përfaqëson. Tani, unë fola për shërbimet sociale, po shërbimet sociale ngërthejmë brenda vetës, shërbimet të shumë llojshme. Gjithsesi, shërbimet sociale nuk është se gjithçka e krynë vetë për të mbrojt viktime në aspektin social, po bashkëpunimi nuk mungon, nuk diskutohet, po dhe kjo pjesa e referimit të një viktime, është jashtëzakonisht, është proces i mirë që shkon me partnerët tjerë në rastet ku një viktim e trafikimit vlerësot se ka nevoj për shërbime shëndetësore. Ato shërbimet sociale nuk mund t'ja ofrojnë, sepse nuk kanë kompetencë profesionale. Gjithsesi, mandati i profesionistëve të shërbimet sociale është referimi tek institucionet shëndetësore, për cilja këti rasti, mbështetja këti rasti, këthimi në strehimore, apo në një vend tjetër të sigurt. Vlerësimet që bëhen mas gjithë këti procesi në fazat të ndryshme, si që është puna me familjen, puna për bashkimin familjar dhe rikthimin në familje të kësaj viktime të trafikimit. Dhe më thënë, gjitha këto janë shërbime të cilat koordinohen me partnerët edhe nuk është se ofrohen vetëm nga një aktera ose nga një partner, po gjithmonë bashkëpunim me policinë që me këtë rast ndoshta do të doja të ndaja një falënderim publik për gjithë ndihmën dhe përkrahjen që i ofrojnë kolegëve të vet nga qendrat për punë sociale. Gjithçka do të thënë vlerësohet edhe mendohet që shkojë në të mirë të viktimës. Në këtë kuptim të bashkëpunimit gjithmonë. Nëse kisha mbi të plotësoj të pjesa e gjendjes së viktimës, folëm pak për
çështjen e shfrytëzimit të viktimave trafikimit dhe gjendja e viktimave në momentin kur ato identifikohen është shumë e rëndë për shkak se viktima është shndruar në një mall ku trafikanti ka përfituar pse. Domethënë nuk konsiderohet as si qenie njerëzore. Domethënë është një pishkëlim më të rëndë në drejtat e lirive të njerëzit dhe gjendja e një viktime në sin aspektin fizik dhe në aspektin psiqik është shumë e rëndë. Këtu bëhet një vlerësim i situatës, ne kur veçmë të hasëm në viktimat e tila, bëhet një vlerësim i situatës para proke, bashkë me partneret, mbrana dy ore si pas procedurën duhet në lidhën gjithë aktorët kryesor, punëtorët social, mbrojtës i viktima, dhe të bëjnë një vlerësim të komplet situatës, kja bëhet në zyret e policisë, dhe në varsë shpej nevoja, atëherë referohet që shërbime mjekësore, qoftë edhe niveli rrezikut në strehimoret për kocet të licencume për strehimin e viktimave të trafikimit, apo nevoja tjera kthimit në familje. Dhe një gjendje një viktime, kur veç identifikohet, apo policia e gjenë ato vende ku ne zakonisht i hasëm këto viktima trafikimit të jenë disa vende që mund t'i përmenëm edhe tani, kryesisht viktimat janë identifikuar në salonin e masazhit, këto lokale të natës, klubet e natës, në rrugë duke kërkuar lëmosh apo në vende apartamente të tjera private ku janë më të theksuar, do të thotë në momentin kur ne kemi identifikuar këto viktima, këto kanë qenë në gjendje të rënd, qoftë në aspektin fizik, lëndime që kanë, qoftë trauma, është fizike. Absolut, bile kjo pjesa më e theksuar ka qenë psiqike. Zotri Basrit, pës nga Krye Prokuroria e Shtetit, specifikisht të dim se cila është ajo ndima që jepet nga ju. Ju keni qenë, jepni të drejtat plota, jeni të gatshëm çdo moment që t'jeni afër personave që janë të abuzuar. Po, në kuadër të zyres tonë ekzistojnë numrat kujdestarë që janë 24 orë në shërbim. Një prej tyre është edhe në kuadër të fushatës i publikum që është linja ndimëse pa pagesë. Normalisht ne kemë në shërbim gjatë kohës mbrojtës të viktimave që janë 24 orë, po ashtu edhe prokurorit janë kujdestarë dhe asnjë moment viktima nuk mbetet pa shërbimet adekuate. E tha edhe kolegu nga policia që brenda 2 orëve gjithë akteret takohen dhe vendosin për mëtutje. Është interesi jonë që viktima më thonë, të trajtohet ashtu si që duhet me respekt dhe dignitet. Në kuadër të saj, normalisht nëse ka nevoj e përmendje dhe kolegja që tretmanin mjekësor apo diçka, nuk është interesi jonë të mirët një intervist sa për të plëcu një kondit ligjore, po thjesht nëse viktima nuk ndihet rehat, nuk ndihet komod për të deklaruar atë dit apo atë natë kur është identifiku, mund i pët periudhë dhe reflektimi, është edhe në kuadër të procedurave standarde, por është edhe në ligjin për parandalim dhe luftim trafikimit periudha reflektuse 30-90 dit, kur viktima duhet ta merr veten, rikuperohet edhe në forma tjera, dhe sigurisht që gjithë akteret kanë edhe këtë kohë që të koordinohen edhe më mirë në aspekt të trajtimit, ndërsa aspekti ligjor gjithsesi që ipet nga kontaktet e para. Dhe është interesi gjithë institucioneve, po edhe në kuadër të fushatës, Koordinatorit Nacional dhe Autoritetit Kombëtar kundër trafikimit që vërtet ky autoritet funksionoi ashtu siç ka funksionuar me vite me radhë dhe të ngritet bashkëpunimi edhe më i madh në këtë drejtim që këto kategori të viktimave të trajtohen gjatë gjithë kohës. Mos ta përcjelli edhe një mesazh, raporto linja ndihmëse është 0811 112 dhe 192. Është numër i bashkangjitur i gjithë. Pra 0811 112 dhe 192. Nëse jeni në rreziqe të tilla, gjendini në një situatë të tillë, atë raportoni në këtë numër, është linja ndihmëse, ku sigurisht personat përkatës do të jenë në shërbimin tuaj. Mos hesht parandalo trafikimin me njerëz, kjo është thënia që vazhdon ta përkrojmë edhe nëse media po ashtu edhe ju si institucione përkatëse që mirëni direkt me këtë problematik individuale të shumë personave. Edhe për fund, para se ta përfundojmë intervistën, vetëm të dimë aktivitetet sa do të zgjasin. Në fillim me përmena, 30 ditë do t'ja 5 ditës së 5-8 dhe me në majtë në tokur do të bënë mbyllë, dhe me thonë e gjithë kampanja, me aktivitete, me shkolla, kem planifikut mbyllëja e këti aktiviteti, po këtë do të vazhdojnë, nuk dhe të ndalim e një me një mujtë ditë aktivitet, po këtë do të vazhdojnë, dhe të tani e veç jemi të mbojtë një aktivitet që është me bashkësit fetare në Kosovë, një policia kemi organizu një aktivitet të tilë, ku kemi mendu që edhe ata ka një rol të rëndësishëm në aspektin e prezantimit ose mesazhit që parandalohet trafikimi me njerëz, veçanërisht të kërkim lëmosha që mos t'i japim lëmosh fëmijëve, por t'i japim gjërat materiale që cilat ushqen vesh mbathje, po jo para, sepse parat mund të shkojnë në dorë të trafikantëve dhe jo ato ku është nevoja apo qëllimi që kanë dalë ata. Pastaj do të vazhdohet me aktivitete të ndryshme, qoftë edhe me ligjërata në shkolla, gjithsesi që janë planifikuar. Kemi marrë treza me organizata jo qeveritare, kryesisht komuniteteve të ndryshme që kanë marrë pjesë. Mm-hmm. Trafikimi nuk është çështje që ndjek kufi, nuk
një etni, nuk një ndarje tjera, por është një diçka që trafikantët gjithmonë arrin synimin kryesor, ata kanë përfitimin dhe përfitimin nga qenia njerëzore, kështu që ne jemi të përgatitur edhe besoj që edhe me bashkëpunimin e qytetarëve, bashkëpunimin e vetë viktimave që asnjëherë mos të nështrohen trafikantëve, por të gjejnë guximin dhe të raportojnë rastet, ne ju garantojmë profesionalizëm dhe trajtim me dinjitet. Unë ju falenderoj shumë, uroj që ky muaj të jetë një muaj vetësues për ata persona që janë abuzuese dhe nuk do të kemi raste të tilla, edhe pse tham nga fillimi i intervistës që rastet e pas luftës nëse marrim edhe e masin nga viti 2000 këtej, ky vit ndoshta shënon numrin më të ulët të trafikimit me qenie njerëzore. Mos bëni preje trafikimit. Nëse jeni në një situatë të tillë, mos harroni raportoni linja ndihmëse është numri 0800 11 112 192. Në shënim të vogël, po më duket se numri mos jetë keq kuptim, ose është 92. 92, po. Po, ose 92, do mund të shënojmë ndonjë numrin të linjës ndihmëse kë 0800 112, ose 92 që dhe është antitrafikimi në email adresë e cila e pash, direkt e policisë. E pash, tash diçka. Me siguri gjatë shtypjes së ndaja, po, po kemi 112 është 0800 112 është kodër zyrës tonë, edhe është papagesë nga vala e dhëtko. Kjo 112 është kodër të policisë. Kodër të policisë. Do të thonë dy institucionet që mund të marrin informata kudo ose mund të marrin ndihmë kushdo nga qytetarët që kërkojnë. Ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi që ju pa ata këtu. Faleminderit. Faleminderit. Mund të kalonim pjesën tjetër të studios. Faleminderit shumë. Është koha që këto dy apo i mbajon. Faleminderit shumë.